Me të vërtetën kishim përballë një skuadër që deri në këtë moment e ka bërë shumë mirë. Një skuadër që e meriton atë vend në klasifikim, si nga pikat dhe shumë nga loja. Kështu që merrte vlerësimin maksimal nga ana jonë. Por, që të jemi sinqertë me ju, mendoja që në momentin që skuadra e imi kishte 5-6 lojtarë mangu dhe kundërshtari është në rrugën më të mirë të mundshme, kishte idenë që do kishte pak në vlerësim. Dhe të gjithë skuadrën